Përshëndetje të dashur miq, sot jemi në pjesën e tretë të formularit në 400 në lidhje me pyetjet e marrjes së nën shtetësisë amerikane. Atëherë, kemi bërë një ndarje, pra dy pjesë të parë janë informacion rreth vetes tuaj, pastaj për të dhënat kriminale, për punën, shkollën, kohën jashtë Shtetet Bashkuara të Amerikës e me radhë, pra do t'i marrim të gjitha me detaje. Atëherë, këtu në përgjithësi bëhet fjalë për të dhënë një ide ose për të njohur më saktë me fjalorin që mund të themi që përdoret në pyetjet e këtij testi. Atëherë, name, emri, date of birth, data e lindjes, social security number, numri shoqëror që merret, pra që është shumë i rëndësishëm që merret në Amerikë. Last, bëhet fjalë për last name, mbiemrin, address, adresa, port of entry, pika e hyrjes, që do t'ju bëhet një pyetje, pra cila ka qenë pika e hyrjes për në Shtetet Bashkuara të Amerikës. The first, do thotë i pari, ose first name, emri juaj, pra. Atëherë nisim me pyetjen e parë, që mund t'ju bëhet, pra të gjitha janë pyetje të mundshme. What is your full or complete name? Cili është emri juaj i plot? Edhe këtu do të jemi përgjigje të plot, emër mbi emër, pra kur thot full name. Pra my full name is, për shembull, James Atkinson, nuk e di. Your family name is your what? Your last name. Pra emri i familjes është emri juaj, pra quhet last name ose mbiemri juaj. Tani vëmbre kur jepën përgjigje të sakta është me ngjyrë të gjelbër, pra me ngjyrë jeshile, correct answer, ndërsa kur përgjigjet jepën gabim, jepet me ngjyrë të kuqe. Atëherë, your hapësir is a 9-digit number issued by the US government. Atëherë, cili është ai numër digital prej 9 shifror, pra 9 shifrorësh që lëshohet nga qeveria amerikane. Themi your social security number is a 9-digit number issued by the US government. Pra është numri sigurimeve shoqërore. Your given name is your what? First name. Pra emri që ju është dhënë juve ose që ju është dhënë juve qysh i vogël është emri juaj i parë. The particulars, namely the number of the house, name of the road and town where you live or work, is your what? Is your address. Pra të dhënat personale ose veçantitë tuaja, emri, atëherë veçantitë tuaja, emri, numri shtëpisë, emri rrugës apo qytetit ku jetoni ose vendi i punës, të gjitha këto quhen çfarë? Adresa juaj. Pra të gjitha këto të dhëna plotësojnë pra adresën. The month, day and year that you were born is your date of birth. Pra muaj, dita dhe viti që ju keni lindur quhen ndryshe data e lindjes, pra date of birth. At what hapësir did you arrive in America? At what port of entry? Në çfarë pike hyrje keni mbërritur në Amerikë, pra keni hyrë në rrugë ajrore, detare, toksore, pra kjo është ideja. At what port of entry? Pra do jepni vendin ku ju keni hyrë, pra ose nga keni hyrë. Pjesa e dytë e informacioneve. Atëherë kemi fjalën citizenship, qytetaria, passport, pasaporta, citizens, qytetar, country, shteti, parents, prindrit, permanent resident, banor i përhershëm dhe United States. Atëherë pyetja që mund t'ju bëhet është: when did you become a permanent resident? Kur u bët një banor i përhershëm? Do japësh datën për shembull. I became a permanent resident in 2018 apo 2020. I became a permanent resident in 2017 ose 2020. Diçka e tillë, pra t'jepni vitin. Your country of hapësir is the country where you were born. Atëherë, your country of citizenship. Your country of citizenship is your country where you were born. Pra, vendi i qytetarisë ose vendi i origjinës, pra themi është vendi ku ke lindur. What is your country of birth? What is your country of birth? Pra, cili është vendi juaj i lindjes ose shteti i lindjes? My country of birth is Albania, për shembull. Have you been a permanent resident of the United States for the last 5 years? Keni qenë një banor i përhershëm i Shtetit Bashkuara të Amerikës
Për 5 vitet e fundit, yes, I have, në qoftë se po. No, I haven't, në qoftë se jo. Do you have your hapësirë with you? Kjo është pyetje që ja bëjmë patjetër. Do you have your passport with you? A keni pasaportën tuaj me vete? Yes, here you are, ose yes, here it is. Po, urdhëroni. Are either of your parents hapësirë of the United States? Are either of your parents citizens of the United States? A keni edhe një nga prindrit qytetarë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, ose a janë të dy prindrit qytetarë të Shtetit Bashkuar të Amerikës? Were your hapësirë married before your 18th birthday? Atëherë bëhet fjalë për parents. Were your parents married before your 18th birthday? A ishin prindrit e tu të martuar para ditëlindjes tuaj të 18? Atëherë vazhdoj me information for criminal records check. Informacion në lidhje me të dhënat kriminale, pra nëse kemi problem me shtetin, me ligjin. Atëherë kemi disa fjalë: height, gjatësia; race, raca; tall, i gjatë; ethnicity, etniciteti ose etnia; color, ngjyra; gender, gjinia. Atëherë pyetja e parë: what is the color of your eyes? Cila është ngjyra e syve të tu? Mund thoni, my eyes are black, are blue, are brown. Pyetja tjetër: a hapësirë is a group of people, pra libri ka bërë, ose më sakt programi ka bërë person, por duhet numri shumës, is a group of people related by common descent or heredity. Atëherë këtu kemi fjalën race. A race is a group of people related by common descent or heredity. Pra një racë njerëzore, pra është një grup njerëzish të lidhur nga paraardhës të përbashkët, pra. Your is your measurement from head to foot. Kush, gjatësia juaj, pra your height is your measurement from head to foot. Gjatësia juaj është matja nga koka deri te këmbët. Për shembull mund të bëhet pyetja: how tall are you? Sa i gjatë jeni ju? Në Amerikë përdoren foot dhe inches, pra I am 3 foot tall, I am 4 foot tall, apo ku diun me sa inches mund të shtohen pas, pra. Your hapësirë is the anatomical state of being a male or female. Your gender, gjinia juaj, pra është gjendja anatomike e qenurit mashkull apo femër, pra përgjigja juaj: I'm a female ose I'm a male. Male, gjinia mashkullore; female, gjinia femërore. The fact or state of belonging to a social group that has a common national or cultural tradition is called ethnicity. Pra fakti i të qenurit ose që i përket një grupi shoqëror që ka tradita kulturore të përbashkëta apo kombëtare të përbashkëta, dhe ndryshe quhet etni, pra grup etnik. E fundit, how tall are you? Sa i gjatë je ti? How tall are you? Sa i gjatë je ti? Këtu pra do të jep një përgjigje, pra unë jam kaq i gjatë, I am me ato njësit foot dhe inches. Atëherë vazhdoj me pjesën tjetër, e cila është work and school, pra puna dhe shkolla. Atëherë fjalët që përfshihen janë school, shkolla; employer, punëdhënësi; job, puna; working, të punuarit; detention facility. Atëherë po e themi ndërtesë, ndëshkimi ose ndërtesë ku të privohet liria, pra ndërtesë në të cilën ndodhesh për shkak se ke bërë diçka e cila është jashtë ligjit, pra kjo është detention facility. Okay, your hapësirë is the person or organization that pays you to work for them. Atëherë çfarë? Your employer, pra punëdhënësi juaj është personi ose organizata që paguan që ju të punoni për ta. Your hapësirë is the institution where you receive instructions. Atëherë kush është ai institucion ku ne marrim udhëzime? Normalisht është shkolla, pra your school is the institution where you receive instructions. Pyetja tjetër që mund t'ju a bëjmë patjetër tek testi: are you currently working? Aktualisht a jeni duke punuar? Yes, I am, për shembull. How long have you held this job? Prej sa kohësh e mbani këtë punë? Since
për shembull nëse ke 2 vite mund të thosh since 2019, nëse ke hapësir is a place where people are forced to stay. Atëherë, a detention facility është një vend ku njerëzit janë të detyruar të qëndrojnë, pra një ndërtesë ku vuhet dënimi, po e themi që burgu mund quhet, pra burgu quhet detention facility. Atëherë, time outside the United States. Koha që keni kaluar jashtë Shteteve Bashkuara të Amerikës. Këtu kemi fjalën country, shteti, total days, ditët totale, 5 years, 5 vite, dhe outside, jashtë shtetit. When was your last trip outside the United States? Kur ishte udhëtimi i fundit juaj jashtë Shteteve Bashkuara të Amerikës, pra outside the United States? Kjo pyetje do të bëhet patjetër. My last trip was, edhe do të jepni ditën, datën, muajin, vitin, kur keni qenë pra jashtë shtetit. How many hapësir have you been outside the US in the last 5 years? Sa ditë totale keni qenë jashtë Shtetet Bashkuara në 5 vitet e fundit? Pra, how many total days have you been outside the US in the last 5 years? Ju këtu do të jepni një, për shembull, if you have been twice outside the USA, you are going to count the days. Pra nëse keni qenë 2 herë jashtë Shtetet Bashkuara të Amerikës, atëherë do të numëroni numrin e ditëve totale. Pra, për shembull, një herë keni qëndruar jashtë për 10 ditë, edhe një herë tjetër për 15 ditë, pra 25 days. Edhe do thoni I have been 25 total days outside the US in the last 5 years. Pra, I have been 25 days outside the US in the last 5 years. Kam qenë 25 ditë në total, pra, jashtë Shtetet Bashkuara në 5 vitet e fundit. Thash një shembull, por mund të qenë dhe 20 days, 20 ditë, apo 5 days, 5 ditë. Have you visited any other country since you became a permanent resident? Pra, have you visited any other country since you became a permanent resident? A keni vizituar ndonjë shtet tjetër qysh nga koha kur ju u bët banor i përhershëm i Shtetit Bashkuar të Amerikës? Yes, no. If yes, which country? Pra nëse po, cilin vend? Por normalisht prisni që pyetjet t'ju a bëj oficeri i përgjigjes, pra mos tentoni të jepni përgjigje shumë të gjata, pra përgjigje sa më të shkurtra, sa më të thjeshta, sa më të qarta. Dakor, pra që ai t'ju kuptoj ju dhe ju të jepni përshtypjen që ju jeni goxha mbrëmësit situatës, pra e kuptoni atë që po ju pyetet, pra dhe jeni totalisht i vetëdijshëm për përgjigjet që po i jepni. Pra përgjigjet sa më precize, sa më të shkurtra, sa më të qarta. How many trips of 24 hours or longer have you taken outside the United States during the last 5 years? Sa udhëtime prej 24 orë ose më shumë keni ndërmarrë jashtë Shtetet Bashkuara të Amerikës gjatë 5 viteve të fundit? Edhe do të numëroni për shembull 1, 2, 3 udhëtime, apo I have never been outside the USA the last 5 years. Unë s'kam qenë kur jashtë Shtetet Bashkuara të Amerikës 5 vitet e fundit. Pra mund të jetë kjo përgjigje. Atëherë, marital history, historiku i martesës. Atëherë, çfarë fjalësh kemi këtu? Status, statusi. Spouse, që është bashkëshorti ose bashkëshortja, pra është një emër që i përfshin të dyja. Immigration, imigrimi. Married, i martuar. Marriage, martesa. Pyetja e parë. What is the date of your marriage? Cila është data e martesës suaj? Okay? S'mund të themi married, sepse married është mbiemër, pra na duhet emër. What is the date of your marriage? Përgjigja, the date of my marriage is, për shembull, 26 June 2011, 26 qershor 2011. How many times have you been married? Sa herë keni qenë martuar? I've been married once. I have been married twice. Ose I have been married 3 times. What is the hapësir status of your spouse? What is the immigration status of your spouse? Pra cili është statusi i imigrimit të bashkëshortit apo bashkëshortes tuaj? Pra nëse ai ose ajo e ka kartën jeshile apo është qytetar, është nënshtetasi Amerikës, pra. What is your current marital status? Cili është statusi juaj aktual i martesës, pra.
mund të themi I am married, I am divorced, I am single, pra në varësi të gjendjes ku ndodheni. Your spouse is your husband or wife. Pra, spouse është bashkëshorti juaj ose bashkëshortja juaj. Pra, sikur që ju thash i përfshin të dyja. Atëherë, your children, fëmijët e tu. Kemi fjalën live, jetoj, children, fëmijë, house, shtëpia, birth, lindje, relationship, lidhje. How many children do you have? Mund të jetë një pyetje. Sa fëmijë keni? I have 2 children, ose I have 3 children. I have 1 child, kam një fëmijë. Pra, në varësi të numrit të fëmijëve. How many people live in your house? Sa njerëz jetojnë në shtëpinë tuaj? In my house live 4 people. Ose 5 people. 4 njerëz apo 5 njerëz. Who do you live with? Who do you live with? Me kë jeton? I live with my wife and my 2 daughters. Ose I live with my wife and 2 sons. Apo I live with my wife, a son and a daughter. What is your child's country of birth? Cili është vendi I origjinës së fëmijës tënd? My child's country of birth is Albania, për shembull. What is your child's relationship to you? Cila është lidhja e fëmijës tënd me ju? Në qoftë se jeni prindi, pra mamaja ose babai, do thoni I am the father, unë jam babai. I am the mother, unë jam mamaja. Atëherë, voting and taxes. Të votuarit dhe taksat. Election, fjala e parë që do të thotë zgjedhje, registered, I regjistruar, voted, votuan, tax, taksa, failed, kur dështon pra në bërjen e diçkaje, overdue, e prapambetur. Atëherë, have you ever hapësirë to vote in any federal, states or local elections in the United States? Ideja është që të bëjmë pyetjen, have you ever registered? A jeni regjistruar ndonjëherë to vote, për të votuar in any federal, states or local elections in the United States? Pra dhe njerë, a jeni regjistruar ndonjëherë për të votuar në zgjedhjet vendase, federale apo shtetërore në SBA? Tjetra, have you ever hapësirë in any federal states, or local elections in the United States? Pra ideja është, have you ever voted? A keni votuar ndonjëherë në zgjedhjet vendore, federale apo shtetërore në SBA? An election is the act or process of choosing someone for a public office by voting. An election, një zgjedhje ose zgjedhjet janë akti ose procesi I zgjedhjes së dikujt për një post publik, pra me anë të votës. Have you ever failed to file a federal income tax return? A keni dështuar ndonjëherë për të paguar taksat federale? Gjë që unë nuk jam shumë I qartë sepse nuk kam jetuar ndonjëherë në Amerikë dhe besoj që personat që janë duke jetuar në Amerikë kanë tepër të qartë mënyrën se si funksionon çështja e taksave atje, por fjala e dur, domethënë për të paktën për këtë jam I sigurt që duhet fjala failed. Pra, have you ever failed to file a federal income tax return? Pra, a keni lënë ndonjëherë pa paguar taksat federale? Tjetër, do you owe any overdue federal, states or local taxes? A keni pra themi në thonjza borxh ose a keni prapambetje të pagesës së taksave federaleve, shtetërore apo taksave vendore? A levy is that you have to pay on your income is called a tax. Pra, një detyrim që ju duhet paguani në bazë të ardhurave tuaja quhet ndryshe tax. Atëherë, affiliation, po e themi përkatësia. Përkatësia në kuptimin që do të bëhen pyetje për të zbuluar në qoftë se ju përkisni grupit caktuar ose jo. Okay, member, pjesëtar, paramilitary unit, njësi paraushtarake, police, policia, vigilante unit,
njësi vigjilantësh, në fakt vëzhguesish, si mund ta thuash, në shqip nuk ka një fjalë të mirëfill për këtë njësi, sepse nuk ka, domethënë, vigilante në Shqipëri, por bëhet fjalë për shembull neighborhood vigilante, po e themi, besoj që personat që jetojnë në Amerikë e kanë shumë qartë, pra vigjilantët e lagjes, pra persona që në mënyrë vullnetare janë bashkuar për qëllimin e mbrojtjes së lagjes, pra vëzhgojnë etj, por nuk kanë të drejta normal, nuk kanë siç mund të ketë forca e policisë, pra mund të kenë të drejtë lajmërimi, por jo veprimi për të bllokuar, pra për të penguar krimin që ndodhi etj. Terrorist. Atëherë pyetja. Are you a member of any type or of clubs or organizations? A jeni pjesëtar i çfarëdo lloj klubi apo organizimi? Përgjigjja juaj: No, I am not. Jo, nuk jam. Hapësirë uses threats of violent actions for political purposes. Atëherë, a terrorist, një terrorist përdor kërcënime ose veprime të dhunshme për qëllime politike. Ndoshta mund të bëjnë dhe pyetjen juve: Are you a terrorist? Normalisht ju do të përgjigjeni: No, I am not. Ose do you have anything to do with terrorists? No, I don't. Ose have you ever been a member of terrorist organizations? No, never. Pra keni qenë ndonjëherë pjesëtar i ndonjë organizate terroriste? Jo, kur. Dakor? Pyetje pak çuditshme, por që i bënin sepse i pash, domethënë që i përdorin të tilla pyetje. Okay. The hapësirë are an organized civil force for maintaining order, preventing and detecting crime, and enforcing the laws. Atëherë, the police, policia, është një forcë civile e organizuar për mbajtjen e rregullit, për parandalimin dhe zbulimin e krimeve dhe për zbatimin e ligjit. Okay? A hapësirë is a group of people who act like the police but that are not part of the official police. Atëherë, a vigilante unit, një njësi vigjilantësh ose vëzhguesish, s'ka fjalë fiks për këtë pra në shqip, është një grup njerëzish të cilët veprojnë si forca e policisë, por që nuk janë pjesë e policisë zyrtare ose nuk janë pjesë zyrtare e policisë. A group of people who act like a military group but are not part of the official military is called a paramilitary unit. Një grup njerëzish të cilët veprojnë si një grup ushtarakësh por që nuk janë pjesë zyrtare e ushtrisë, quhen ndryshe njësi para ushtarake. Atëherë, affiliation part 2. Pjesa e dytë. Communist Party, Partia Komuniste. Persecution është persekutimi. Guerrilla group, grup guerrillas ose luftarak. Nazi, nazistët, and overthrow do thot mposht ose hedh. Për shembull, rrëzoi një qeveri, përmbys sistemin. Okay, the Communist Party believes that most economic activity should be owned or controlled by the government. Atëherë, Partia Komuniste beson që shumicën e aktivitetit ekonomik pra duhet ta zotërojë dhe ta kontrollojë qeveria. Mund t'ju bëhet pyetja: Are you a communist? Jeni një komunist? Ose have you ever been part of the Communist Party? Keni qenë ndonjëherë pjesë e Partisë Komuniste? Normalisht ju do të përgjigjeni: No, never, jo, kur. No, I haven't been a member of the Communist Party. Okay, have you ever advocated the overthrow of any government by force? A keni ndihmuar në përmbysjen e ndonjë qeverie me forcë? No, never. Pra përgjigje që duhet jepni: jo, kur. Have you ever participated in the hapësirë persecution of any person because of race, religion, national origin or political opinion? A keni marrë pjesë ndonjëherë në persekutimin e një personi për shkak të racës, të fesë, të kombësisë, origjinës apo opinionit politik? Përgjigjja juaj normalisht do të jetë: no, never, jo, kur. A hapësirë is a group of people who physically attack the military, police, government or other people. Atëherë këtu kemi a guerrilla group. Një grup guerillas ose luftarak është një grup njerëzish të cilët në mënyrë
për të cilët sulmojnë në mënyrë fizike ushtarakët, policinë, qeverinë ose njerëz të tjerë. A Nazi was a member of the National Socialist Party led by Adolf Hitler, which controlled Germany from 1933 to 1945. Atëherë edhe njëherë, a Nazi, një nazist, ishte pjesëtar i Partisë Socialiste Kombëtare, një parti e udhëhequr nga Adolf Hitleri, e cila kontrolloi Gjermaninë nga 1933 deri në 1945. Mund t'ju bëjnë të pyetje të tipit Are you a Nazi? Or have you ever been a member of the Nazi Party? Pra, a jeni nazist ose keni qenë ndonjëherë pjesëtar i partisë naziste? Pra, mos harroni, përgjigjja juaj do të jetë gjithmonë no, never. Pra, jo, kur. Okay, legal and judicial. Pra, veprimet ligjore apo juridike. Suspended sentence, po e themi gjykim pezulluar, immigration office, zyra e migrimit, jail, burgu, crime, krim, probation, nëndalim, incompetent, i paaft, deported, i dëbuar. Atëherë, pyetja e parë. Have you ever been removed from the United States by the çfarë? Immigration Office. A jeni dëbuar ndonjëherë nga Shtetet e Bashkuara nga zyra e imigrimit? Nëse po, yes. Nëse jo, no. Do të ishte mirë no, never. You have received when a judge is delaying your servings of a sentence after you have been found guilty so that you can serve a period of probation. Atëherë, you have received a suspended sentence. Juve keni marrë një gjykim të pezulluar, po e themi, kur një gjykatës shtyn afatin e shërbimit të gjykimit tuaj pasi ju jeni deklaruar fajtor dhe në mënyrë ju do të shërbeni një, po e themi, për një periudhë ndalimi të detyruar, ose mund të jenë nga këto detyrim paraqitje apo punë, për shembull 200 orë punë komuniteti, diçka e tillë. You are placed on when you are released from detention and subject to a period of good behavior under supervision. You are placed on probation. Pra, ju vendoseni në ndalim ose në detyrim paraqitje apo në ndalim, pra, kur ju çlironi nga vuajtja e një dënimi të caktuar për shkak të sjelljes së mirë, por gjithmonë nën supervizim, nën vëzhgim të dikujt, pra të një oficeri të caktuar. A hapësirë is a place for the confinement of people accused or convicted a crime. Atëherë, a jail, burgu, pra, është një vend izolimi për njerëzit që janë të akuzuar ose që kanë kryer krime. Have you ever been declared legally incompetent? Kjo është një pyetje që mund t'ju bjerë, pra ka shumë mundësi që t'ju bjerë kjo pyetje, sepse e kam parë në disa video të ndryshme. Have you ever been declared legally incompetent? A jeni deklaruar ndonjëherë ose a ju kanë deklaruar ndonjëherë të paaft mendërisht? No, never, përgjigjja juaj. Jo, kur? You are hapësirë when you are expelled by force from a country. You are deported. Ju dëboheni, pra kur ju nxjerrën me forcë nga një vend, nga një shtet. Edhe fundit, a hapësirë is an action that is legally prohibited and punishable by law. Atëherë, a crime, një krim është një veprim i cili ndalohet dhe dënohet ligjërisht, pra nga ligji. Atëherë, legal and judicial part 2, pra aspekti ligjor dhe juridik pjesa e dytë. Kemi fjalën arrested, i arrestuar, received, të marrësh, served, të shërbesh, confined, izolim, pra të izolohesh, committed, të kryesh, të commit a crime, për shembull, charged, i akuzuar, and convicted, i dënuar. Do të ishte mirë t'i mbanit mend të gjithë këto fjalë, sepse të jeni të sigurt që pyetjet janë rreth tyre, pra. Have you ever hapësirë time in jail? Have you ever served? A keni kaluar kohë në burg? No, never. Jo, kur? Për shembull, nëse s'keni kaluar. Have you ever been confined in a mental institution?
A ju kanë izoluar ndonjëherë në një institucion mendor, pra psikiatrik? Përgjigjja juaj, no, never, jo, kur. Have you ever been convicted of a crime? A jeni akuzuar ndonjëherë ose a jeni dënuar ndonjëherë për një krim? Përgjigjja juaj, no, never, jo, kur. Në fakt do të thoni të drejtën, sepse ata këto pyetje i bëjnë thjesht për të parë po e themi vërtetësinë tuaj ose sa qartë jeni apo sa të pra shkurt do të jeni shumë të vetëdijshëm për informacionin që po jepni, sepse ato i kanë bërë kërkimet shumë herë para jush dhe i dinë me saktësi përgjigjet që ju do të thoni, ose më saktë e dinë të vërtetën, kështu që jeni sa më preciz dhe sa më të drejt për drejt dhe mos gënjeni, pra më rëndësishmja. Okay, have you ever of a crime offense for which you were not arrested? Atëherë, have you ever committed a crime offense for which you were not arrested? A keni kryer ndonjëherë një sulm krim apo një sulm apo një krim për cilin ju nuk jeni arrestuar? Do të ishte mirë. No, never. Have you ever been hapësir with committing a crime? Have you ever been charged? A jeni akuzuar ndonjëherë për kryerjen e ndonjë krimi? No, never. Jo, kur. Have you ever received a suspended sentence, been placed on probation or been paroled? Pra, a keni marrë ndonjëherë në një gjykim pezulluar ose t'ju kanë vënë në ndalim apo me detyrim paraqitjeje? No, never, përgjigja. Do të ishte mirë, pra. You are being when you are being seized by legal authority and taken into custody. Pra, you are being arrested. You are being arrested. Okay? Pra ju arrestoni kur bini ndesh pra mbi autoritetin ligjor dhe merrni në ruajtje pra nga ligji, policia apo ushtria, varet. Okay? Illegal activities part 1. Pra veprimtarit e paligjshme, pjesa e parë. Nëse mbani mend, kjo është pjesa e tretë e formularit në 400. Tek pjesa e dytë janë bërë pothuajse të gjitha këto çështjet e veprimtarive të paligjshme, pra nëse keni paqartësi shkoni dhe 2-3 video më pas dhe i keni aty pra pjesën e dytë. Atëherë smuggled kur bën tregti të paligjshme, pra tregti droge, tregti armësh, të tilla gjëra ose tregti njerëzish. Controlled substance, substanca të kontrolluara, bëhet fjalë për drograt që i kontrollon shteti, për shembull ilaçet, për në përgjithësi ilaçet. Gamble, të luash kumar, pra narcotic është narkotika, smuggling, tregtia e fshehtë, pra është smuggled, smuggling. Atëherë, pyetja. Have you ever smuggled anyone into the US? A keni futur ndonjëherë ndonjë person në mënyrë të fshehtë, pra ose të paligjshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Përgjigjja juaj normalisht no, never. Okay, sepse quheni trafikant. Is to take things or people to or from a place secretly and often illegally. Atëherë këtu bëhet fjalë për smuggling. Smuggling is to take things or people to or from a place secretly and often illegally. Pra, të bëri tregti të fshehtë, pra është që ti marrësh njerëzit ose gjërat nga një vend i fshehtë në mënyrë sekrete dhe shpesh në mënyrë të paligjshme. A hapësir is generally a drug or chemical whose manufacture, possession or use is regulated by government. Këtu kemi controlled substance. Pra, a controlled substance is generally a drug, a chemical whose manufacture, possession or use is regulated by government. Pra një substancë e kontrolluar është në përgjithësi një lloj droge ose kimikati e cila prodhohet, është në pronësi dhe në përdorim, pra edhe përdorimi i saj rregullohet nga qeveria ose diktohet nga qeveria. Pra bëhet fjalë për ilaçen në përgjithësi, sepse për shembull farmacia, ne kemi fjalën pharmacy, që është farmacia, por në Amerikë kemi edhe fjalën drug store, pra dyqani i drograve. Pra edhe pse janë drogra të lehta, ato sërish mbeten drogra dhe duhen pra kontrolluar nga qeveria që të mos kenë ndikim negativ tek njerëzit. Pra kjo është ideja.
Okay, fjalia tjetër. Hapësir is an illegal drug such as heroin or cocaine. Pra narcotic. Narcotic është narkotika, pra janë droga ilegale, siç është heroina apo kokaina. I like to gamble when I play cards. Pëlqej të luaj kumar kur luaj lojra, bigjozi, pra kur luaj letra. Okay, illegal activities part 2. Veprimtari të paligjshme, pjesa e dytë. Shohim fjalë të reja. Support, mbështes. Information, informacion. Citizen është qytetar. Testimony është dëshmi. Alimony është pagesë ushqimore ose pagesë mirëmbajtjeje ose mbështetjeje, për shembull pagesë që bëhet kur divorcohet një çift, pra njëri prej prindërve duhet të bëjë një pagesë mujore që prindi tjetër të mbështesë ose të ketë një mbarvajtje të jetës fëmijëve, pra kjo është alimony. Okay. Have you ever given false or misleading information to any US government official? A i keni dhënë ndonjëherë, pra mund t'ja bëjnë këtë pyetje, a i keni dhënë ndonjëherë informacion falso ose devijues ndonjë zyrtari të qeverisë amerikane? Normalisht do thoni no, never, jo, kur. I always tell the truth, për shembull, gjithmonë them vërtetën. Is the statement or declaration of witness under oath of affirmation, usually in court. Atëherë këtu kemi fjalën testimony. A testimony is a statement or declaration of a witness under oath or affirmation, usually in court. Pra një dëshmi është përgjithësi, pra pohimi ose deklarata e dëshmisë nën betimin e besnikërisë, zakonisht bëhet në sallat e gjyqit. Have you ever failed to support your dependents? A keni dështuar ndonjëherë në mbështetjen e vartësve tuaj? Have you ever claimed to be a US citizen in writing or any other way? A keni deklaruar ndonjëherë që jeni qytetar i Shtetit Bashkuara në të shkruar apo në ndonjë formë tjetër? Një përgjigje që e kam lexuar atje thuaj, no, I never said I was a US citizen. Pra kur nuk kam thënë që jam pra qytetari SBA-s. Okay, an alimony is a regular amount of money that a law court orders a person to pay to his or her partner after divorce. Pra alimony është pagesë ndihmëse, është një pagesë ose një shumë e rregullt mujore parash, pra që salla e gjyqit e detyron një person të paguaj partnerit e tij pra pas divorcit. Atëherë, illegal activities part 3. Veprimtari të paligjshme, pjesa e 3. Genocide, genocidi. Labor camp, kamp pune. Religion, feja. Torture, tortura. Prostitute, prostitut. Drunk, pi ose i pirë. Atëherë, hapësir is the deliberate killing of a large group of people, especially a whole nation, race or religious groups. Atëherë, çfarë është kjo? Genocide. Pra, genocidi është vrasja në masë e një grupi njerëzvish, veçanërisht një kombi të tërë, raca ose grupi fetar. Hapësir is the action of practice in inflicting severe pain on someone as a punishment or to force them to do or say something. Dhe këtu kemi fjalën torture. Atëherë, torture is the action or practice of inflicting severe pain on someone as a punishment. Pra tortura është veprimi ose praktika e futjes ose krijimit krijimit të një dhimbje shumë të serioze ose shumë të madhe tek dikush në formë dëshkimi. To force them to do or say something, për të detyruar ata që të bëjnë ose të thonë diçka. Were you ever involved in any way with not letting someone practice their religion? A jeni përfshirë ndonjëherë në një mënyrë apo në një tjetër në veprime që nuk kanë lejuar dikë që të praktikojnë fenë e tyre? Përgjigjja juaj, mos harroni, no, never, jo, kur. A penal colony where inmates are forced to work is called labor camp. Mund themi një koloni penale ose një burg, po themi, janë këto burgjet e hapur, është një vend ku të burgosurit detyrohen të bëjnë punë krahu, pra, dhe ndryshe quhet kamp pune.
If you engage in sexual activity for payment, you are called what? A prostitute. Pra në qoftë se jeni në veprimtari pra seksuale për pagesë, atëherë quheni prostitut. Pra edhe kjo ishte një pyetje që është e pahishme, por është një pyetje që pyeteshe. Pra bëhet edhe kjo pyetje. Okay, I got completely drunk at my sister's wedding. Unë isha I pirë komplet në dasmën e motrës time, pra u piva komplet. Atëherë, military and oath, part 1. Pra ushtria dhe betimi, pra pjesa e parë. Kemi fjalën constitution, kushtetuta. Civilian, civil. Oath of allegiance është pakti I besnikërisë ose betimi I besnikërisë. Bear arms, të marrim armët apo të rrokim armët. Non-combatant, jo luftarak, edhe desert, desertoj pra. You are if you're not directly engaged in fighting during a war. Atëherë, you are what? You are non-combatant. Pra, ti je jo luftarak në qoftë se nuk je aktivizuar drejt për drejt në luftimin gjatë një lufte, pra. Pra mund të jesh në prapavi, mund të jesh ndërlidhës, mund të jesh, nuk e di, ato mund të jesh kuzhiner në luftë, pra ka shumë gjëra. You are if you are not on active duty with a military, naval, police or firefighting organization. Pra në qoftë se ti nuk je në detyrë aktive, pra në ushtarake, detare, policore apo zjarfikse, çfarë je? You are a civilian, pra je një civil. If the law requires it, are you willing to bear arms on behalf of the United States? Në qoftë se kërkon ligji, ju a jeni I gatshëm që të merrni dhe të mbani armët për hesap të Shtetit Bashkuar të Amerikës? Yes, I do, do thoni, po. Yes, I'm willing to do that. Po jam I gatshëm ta bëj këtë gjë. You hapësir the military when you leave without intending to return, in violation of a duty or obligation. Atëherë çfarë? You desert the military. You dezertoni nga ushtria kur largoheni pa qëllim të ktheheni sërish dhe thyeni rregullat pra e detyrueshme që ka ushtria, pra quhet dezertim. Hapësir is the system of fundamental principles according to which a nation is governed. Dhe çfarë është kjo? A constitution. Një kushtetut është sistemi I principeve themelore sipas të cilave një qeveri ose një komb qeveriset. Pra, a constitution is the system of fundamental principles according to which a nation is governed. The must be taken by all immigrants who wish to become United States citizens. The oath of allegiance, pra betimi, për besnikëri duhet të bëhet ose duhet të mbahet nga të gjithë emigrantët të cilët dëshirojnë të bëhen qytetarë të Shtetit Bashkuar të Amerikës. Okej, pjesa e fundit, shpresoj të mos jeni mërzitur, por janë gjëra që të paktën një pjesë që kanë aplikimin I duhet patjetër, pra ti di këto fjalë, ti di kuptimet, ti di shqiptimet, ti di pse përdoren. Okej, discharged, shkarkohesh. Served, ke shërbyer, drafted, je në plan po e themi, received, ke marr, court-martialed, kur gjykohesh nga gjykata ushtarake, pra kur dënohesh nga gjykata ushtarake. Okay. Have you ever any type of military, paramilitary or weapons training? Këtu bëhet fjalë për received. Have you ever received any type of military, paramilitary or weapons training? A keni marrë ndonjëherë trajnim të çfarë do lloj aftësie ushtarake, para ushtarake ose trajnim për përdorimin e armëve? Ju normalisht do thoni no, never. He is likely to be court-martialed for disobeying his commanding officer. Ai ka shumë gjasa që të dënohet për shkak se nuk ju bind oficerit të tij në komand, pra superiorit të tij. You are, hapësir, when you have an official permission to leave the armed forces. You are discharged, pra ju shkarkoheni ose liroheni nga detyra kur merrni leje zyrtare për të larguar nga forcat e armatosura. People are drafted when they are ordered by law to become members of the armed forces.
Pra njerëzit po e themi radhitën në radhët e ushtrisë kur urdhërohen nga ligji për të bërë pjesëtar të forcave të armatosura. Pra si ka qenë shpreha u thirr për ushtar dikur në kohën e komunizmit. Pra have you ever hapësir in the US Armed Forces? Këtu është served, pra është një pyetje që duhet ju bëhet. Have you ever served in the US Armed Forces? A keni shërbyer ndonjëherë në forcat e armatosura ushtarake të Amerikës? No, never. Do të jetë përgjigje, pra jo kurrë. Atëherë me sa vura re pra në mënyrën se si përgjigjeshin pjesëtarët pra aplikantët, kujdes të mos bëni përgjigje shumë të gjata sepse shikohen që të gjitha. Pra do të keni parasysh që është duke u matur edhe mënyra se si ju e trajtoni gjuhën, mënyra se sa të zot jeni ju në gjuhën e folur dhe të shkruar. Prandaj do të keni shumë kujdes që të zgjidhni fjalët. Pra aty nuk thotë që të nxitohesh në përgjigje, parama kujdes. Pra edhe një herë nëse se kuptoni pyetjen, mund ta bëni pyetjen could you say it again please, could you repeat it again please, pra mund ta thoni sërish pyetjen i lutem, vetëm që të mos jepni përgjigje të pamenduara. Dakor? Pra mendojeni mirë, kuptojeni pyetjen edhe të keni të qartë për atë që jeni duke shprehur. Pra shpresoj edhe një herë që të jem sa do pak ndihmë për secilin që është duke parë këtë video. Ju falenderoj dhe dëgjohemi në videot e tjera.